Vetëm pak minuta para nisjes së botrorit Katar 2022, presidenti i FIFA-s Gianni Infantino ka falendëruar Shqipërinë dhe kryeministrin Rama për mikpritjen që ka treguar ndaj refugjatëve afgan. Duke e konsideruar mik kreun e qeverisë shqiptare, Infantino tha se Rama hapi dyert për afganët kur shumë të tjerë janë mbyllur. Të gjitha vendet evropiane dhe shtetet amerikane i mbyllën dyert. I vetmi vend që tha sillni këtu, sepse ne e dim çdo të thotë të vuash dhe të ikësh nga vendi yt, ishte Shqipëria. Miku im Edi Rama tha se ata janë të mirëpritur në Shqipëri, ku mund të ndërtojnë një të ardhme. Nga të gjitha shtetet e tjera, Shqipëria ishte ajo që i hapi dyert për refugjatët afgan, që duhej të iknin sepse po luanin futboll në Afganistan. Shqipëria mikpriti 2400 afganë, të cilët fillimisht u akomoduan në qytet studenti në kryeqytet, në Durrës dhe në Shëngjin.